përshëndetje të nderuar teleshikues të televizionit Klan. Ju ftoj të ndjekim motin për ditën e sotme në vendin tonë dhe kontinentin evropian. Sipas Metoalp, Europa jugperëndimore dhe Europa jugore vijon me vranësira të fuqishme, rrebeshje shiu dhe stuhi të forta ere. Rreshtje të pakta dëbore kemi kryesisht në Alpet e Europës, në Mesdhenjën Qendror dhe në pjesën më të madhe të Ballkanit. Europa lindore dhe Europa veriore vijon me një motokthjellë dhe vranësira kalimtare. Tani po i njohim me situatën meteorologjike në vendin tonë për ditën e sotme. Sipas Metoalp, vijon me një motokthjellë dhe vranësira kalimtare në pjesën më të madhe të territorit shqiptar, duke sjellë kështu rreshtje të pakta dëbore, kryesisht në zonat veriore dhe qendrore të vendit, por shira të izoluara në jug të Shqipërisë. Gjithashtu, në pjesën e dytë të ditës, një sistem vranësirash dominojnë pjesën më të madhe të territorit shqiptar. Temperaturat e ajrit përson një zbritje e lehtë në orët e para të ditës dhe rriten me 3 deri në 4 gradë Celsius në mesditë. Hera do vijojë të fryejë deri në mesatare, por herë dhe e fortë me një shpejtësi 70 km në orë dhe kjo do të bëjë që në brigjet hetare të gjenerohet dallgëzimi 5 ball. Moti për ditën e nesërme sipas Metoalp. Nëse jemi në prag fundstinës së dimrit, në territorin shqiptar do të dominojë një moti kthjellët dhe vranësira të herpasershme. Në pjesën e dytë të ditës, alternime kthjellimesh dhe vranësirash do të karakterizojnë kushtet e motit në vendin tonë. Temperaturat e ajrit rriten me 9 deri në 10 gradë Celsius në orët e para të ditës dhe një rritje graduale në mesditë me 4 gradë Celsius, duke luhatur ekstremumet me minus 2 në 15 gradë Celsius. Hera do vijojë të fryejë deri në mesatare me një shpejtësi 60 km në orë në drejtimin kryesisht jugor dhe kjo do të bëjë që në brigjet hetare të gjenerohet dallgëzimi 5 ball. Ky është moti për sot dhe nesër në vendin tonë, në rajon dhe Europë. Ju falenderoj për vëmendjen, bashkë më takofshim.